place à voter, ça va poser un vote. Ça veut dire que ça va poser. Qu'est-ce que vous voulez? Ça va changer de moi, ça va changer de moi. Je vais leur dire de continuer. Le roi, quand il déclare que le cas de chine marche une sorte, quand c'est un fini de soi, voilà, c'est pas ça que l'on a dit, quand c'est un fini. Nën shoqërimin e numrit të shtuar të policëve dhe zyrtarëve të shërbimit korrektues, u sollën i akuzuari kryesor për vrasjen e Marigona Osmanit Dardan Krivaça dhe i akuzuari tjetër Arbër Sejdiu. Ky rast është duke shkuar drejt fundit për herë të dytë ku edhe palët dhanë fjalët e tyre përfundimtare. I pandehuri Dardan Krivaça shprehu keqardhje për vrasjen që ka ndodhur, por këtë nuk mundi ta dëgjoj babai i Marigona Osmanit. Lidhur me pretendimet e mbrojtjes se edhe e ndjera kishte qenë përdoruese e narkotikëve, babai Marigona Osmanit ka thënë se këto deklarata nuk qëndrojnë as pak. Nuk ka qenë vërtet që ka pasur një drog, por me dhjene të që ka pasur në këtë të njëri, sa ka qenë shpirtin marë, e ka qenë bojës, edhe lojë e këtë njëri. E pretendimet për narkotik dhe lëndimet në trupin e Marigonës, që Krivaça kishte deklaruar në seancën e kaluar se kishin ardhur si pasoj e rëzimit nga shkallët, i ka hedhur poshtë prokurori Valdet Avdiu. Andaj edhe pretendimin e tij se ato lëndimet janë shkaktuar, se në datë i rëzimit nuk qëndron. Shqiptim të dënimit si kurse herën e parë ka kërkuar avokati i familjes Osmani. Kërkojmë nga jo që të zbatohet njëni 49 kodit e penal të Kosovës dhe të shqiptohet të dëve burdjen të përjaqë. Avokati Krivaça Skender Musa propozoi që ati ti rikualifikohet vepra penale. Në vali ka deklaruar dhe ka të shumë më shumë sotë. Kanë qenë të një të zuar, dhe të pasaj periullën nuk kanë qenë dhe vetë. Edhe avokatja e Arbër Sejdiut kërkoi që ndaj klientit të tij të shikohen rrethanat lehtësuese. Ndihma e vetme e trasorit ka qenë që hajde ta dëgojmë në spital në emergjencë për të shpëtuar jetën. Pra, nuk ka sens e nuk ka logjik ajo që të të ndonë prokuroria se po e fshehte për e dosi Marigonën pa fshehur vullnetin. Shpallja e akgjykimit në këtë rast do të bëhet të hënën.